Për të gjithë ju që sot këtë ditë shiu, këtë ditë jo të lehtë, latë çdo gjë dhe si elitë e vërtetë e guximit të kombit, dolët në shesh për t'u përballë me të keqen më të madhe të shqiptarëve, për t'u përballë me regjimin, narkoregjimin e Edi Ramës, Lubi Ballukut dhe Lindave të tij. Sot, sot, regjimi dëshmoi fytyrën e tij, përsëri fytyrën e tij të vërtetë. Bllokoi marshimin paqësor tonë. Bllokoi marshimin tonë paqësor. E garantoj se do ketë të gjithë përgjegjësitë që meriton. Miq, nuk ka polici në botë që mund një popull kryengritës. Ta harrojnë kurrë. Dhe ne jemi në këtë betejë me moton e hershme të shqiptarëve. Ja të vdesim, ja të rrojmë për liri. Asgjë në botë, asgjë në botë s'do mund ta imponojë ne të pranojmë pushtetin e hajdutëve dhe kriminelëve si Edi Rama, të pranojmë pushtetin e një lubie të vërtetë të shqiptarëve, hajdutë që me vjedhjen e pasurive, vjedhjen e fondeve, mjerojnë qindra mijëra shqiptarë, largojnë nga vendi qindra mijëra të tjerë. Ndaj dhe beteja jonë është betejë për çdo qytetar shqiptar. Beteja jonë është betejë për dinjitetin e çdo shqiptari. Beteja jonë është betejë për të ardhmen e Shqipërisë. Beteja jonë është betejë, është kryengritje kundër regjimit më të keq, kundër mafies më të rrezikshme që Shqipëria ka njohur në tërë historinë e saj. Asgjë nuk do mund të na mposhtë ne pa nisur në burg Lubi Ballukun, atje ku e ka vendin kjo hajdute e pafytyrë, që si për fytyrë ka vjedhjen dhe cinizmin. Pa larguar nga pushteti dhe dërguar para ligjit kriminelin Edi Rama, që i ka dhënë pushtetit të sotshëm moralin e etërve të tij xhelatë. Por ne jemi në këmbë dhe njëherë kam një mirënjohje të pakufishme. Asgjë s'u dekurajoi ju sot, as terrori i policisë i radhës kaluar, as moti, as dhe propaganda e turpshme e mafies mediatike që këndon, që mban 24 orë mbi 24 orë, ison e propagandës së Edi Ramës, vetëm e vetëm, se si mumuth, si shushunja, pinë gjakun, paguhen me paratë tuaja për t'u mashtruar ju. Jo, jo, kjo kohë do marrë fund. Ja pse jemi ne në këmbë dhe në mënyrë absolute asgjë s'na mposht. Edi Rama, dije mirë se të ardhme nuk ke. Fundi yt është i pashmangshëm. Lubi Balluku, Lindat e shpifura të Akshit dhe Surrelit. Në burg te lubia do shkoni për vjedhjet që keni bërë. Pa asnjë diskutim. Sot, Edi Rama, Edi Rama nxori nga arresti i shtëpisë njërin nga krerët e organizatës kriminale të AKSHI-t, Mirlindën, e nxori sepse ajo e kërcënoi, ajo i çoi ultimatum, ose më nxirr, ose këtu te tek unë do vijë Linda jote. Ndaj dhe ne jemi shqiptarë që s'pajtohemi kurrë me këta hora. Ne jemi shqiptarë që s'pajtohemi kurrë me këta vjedhës, me këta hajdutë. Ne s'pajtohemi me këta kriminelë. Edhe një herë, ja vdekje ja liri, ne do fitojmë. Beteja vazhdon, edhe me të pamposhtur, edhe me të fuqishëm, edhe me të vendosur, Se kurrë më parë, edhe njëherë mirënjohje të pakufishme, guximtarët e kombit, elita e guximit të kombit, shpëtimtarët e tij, faleminderit, fitore, fitore, fitore. Berisha, a u ndje i vënë në kurth nga Skënder Hita, duke qenë se nuk lejoi, po themi, të shkoni as deri tek Ministria e Brendshme? Në qoftë se do ndjeheshim me kurth, ne i kishim rrugët e tjera të hapura. Ai mendoi atë, po jo, ne shkum drejt aty. Po pse s'ndoqët rrugët? Jo pra, jo pra, në qoftë se mendoi, në qoftë se ai mendoi se na bëri kurth, gaboi. Ne e dim që ai kish blloku rrugën. E dinim shumë mirë. E kishim marrë vesh në kohë dhe përpara. Po, po, prandaj as, na asnjë kurth, s'na, se përkundrazi, ne kishim disa rrugë tjera ku mund shkonim, por ne shkuam vetë drejt rrethimit. Aty do shkojmë. Dhe e siguroj se do marrë përgjigjen e merituar. Në absolute, mos harroni ne kemi një, një strategji paqësore, siç e shikoni ju. Por strategjia jonë Është strategjia e të pamposhturve, e njerëzve të pamposhtur, njerëzve të cilët do të qëndrojnë në interesat më jetike të qytetarëve shqiptarë. Po? Keni një datë për protestën e radhës? Para apo pas 23-shit? Urdhëro? Para apo pas zgjedhjeve brenda Partisë Demokratike? Më ke bërë një, një pyetje, qëndron pyetja jote. Qëndron. Do ta shohim. Kjo nuk kam një përgjigje sot. Nuk kam një, nuk kam një përgjigje, por protesta do të jetë e fuqishme. Tani, ë domethënë, edhe në qoftë se bëhet para, nuk ka asnjë lidhje. Çdo protestë e jona ka lidhje me një regjim antishqiptar, armik të qytetarëve shqiptarë. Absolutisht. Dhe sot për sot, këta njerëz, këta dhjetra mijëra njerëz që mbushin sheshin në çdo kohë, këta janë heroj të vërtetë. Këta protestojnë në emër të, të, të miliona, miliona shqiptarëve. Dhe koha do provojë se çfarë misionarësh të rëndësishëm, çfarë misionarësh të vërtetë ishin këta burra dhe gra, djem dhe vajza, që qëndruan të pamposhtur nga protesta në protestë, nga kryengritja në kryengritje. Faleminderit, faleminderit që e ndoqët dhe ju përshëndes. Dhe një herë, në qoftë se unë kam, kam probleme direkt të pamohueshme.